Allahun e falenderojmë, atë e madhrojmë, për ti ndihmë dhe falë, kërkojmë salavatet dhe selamet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem një dërgojmë. Në këtë sofër të syfyrit, du të nalemi dhe të analizojmë kaluarën e 20 ditve dhe të themi mjaft muhabeteve të vazhdojmë me namazin e natës dhe namazin në file. Ndoshta ndë një taravina ka ikë, ndoshta ndë një dit i milodhë dhe se mi falë sa duhet namaz natë, tash është dhe që i fundit. Atër spaku namazin e natës me salam, që jem të regullt, të madhnejmë Allahun, të i bim pësejsh dhe ati, të kërkojmë prej ti, dhe të lutemi Allahut subhanahu wa ta'ala. Jo rasish për nga meri sallallahu alaihi wasallam thot, men kama Ramadana imanën wa ihtisaban, gufir lehu ma të kadim min dhembi. Kush e kalon Ramazanin duke falë namazin e teravis, namazin e natës, me besim në Allahun se është obligim për Allahut, duke shpesu shpëblimit për Allahut, i falen mëkatet e kaluara. Namazi natës është që thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, debu salihin min qablikum, tërbije, edukat, zakon e burrave dhe vetëm para jush. Dhe normalisht është një veçori që e dallon besimtarin e devotshëm dhe sinqert për atij që është i luhatshëm dhe që është labil. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të mëson që kur e falti namazin e natës me imam deri në përfundim, të llogaritet sikur ke falur natën. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha atij ashabi që u mallëngjua për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që ai do shkon lart në xhenet e kitot mëtet poshtë e s'ka mundësi më pa, i tha ain ala nafsi ka bi kathrat as-sujud, nimoje veten tonë më shumë se çdo. Tash e ki rastin, tash e ki momentin, fali 2 e 4 e 6 e 8 e 10. Fal namaz natë, fal namaz teravis, fal kiam lejl, që ti afrohesh Allahut xhelal. Allahu subhanahu wa taala Kur'an thot: "Wasjud waqtarib ban sajd wa afrohu Allahut." Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Aqrab ma yakun 'abdu min rabbi wa huwa sajid." Njeriu më afër Zotit është kur është në sejdë. Për namazin e natës është një veçori e madhe. Largohu muhabeteve, çajtoreve, kafeve, rrugëve, lojrave të ndryshme që te humkohen, tash është dheqi i fundit dhe shanse e fundit. E shvizove, fitove, të iku humbe, bosh pishman nesër për botë vonë. Allahu na i pranoft adhurimet. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.